Në njërin prej tuneleve të Muzeut të Përgjimeve Shtëpia me Gjethe, është të çelur ekspozita personale e errësirë e artistit Olsten Gripshi. Për gjatë kësaj hapsire të ftohtë, vinë përmes një simbolike të fortë në instalacion dhe fotografi, kujtimet dhe përjetimet për regjimin diktatorial. Në këtë prizëm, ekspozita vjen e gërshetuar midis fotografisë artistike dhe instalacionit gjatë sa vetë tuneli, gati 25 metra, me 70 kanotiere si simbolik e këtyre shpirtrave të këtyre viktimave të persekutimit të regjimit komunist, të cilët nuk ja dolën, por që sot gjenden këtu nëpërmjet këtij imazhi estetik të ndërtuar midis fotografisë artistike të portreteve të familjes dhe këtyre shpirtrave të cilat të themi rrugtojnë apo gjenden të varura pezull pikërisht brenda kësaj hapësire kaq ftohtë dhe kaq ankthëndjellëse. Jo rastësisht është zgjedhur dhe është përshtatur muzeu për hapjen në kësaj ekspozite. Për këtë shkak, artisti ka vendosur individin përballë asaj errësire që la pas regjimi komunist. Një sintonie më njëherëshme sa po e pash këtë hapësirë, për të vetmen arsye, pikërisht ironia e fatit që dikur në këtë hapësirë që askush nuk dinte ekzistencën, sot gjendet një ekspozitë që flet pikërisht për bëmat e këtij vendi, e cila themi rikujton apo rikthen të shkurën e para viteve 90 për ta përmbyllur në këtë kapsul të këtij tuneli. Që dikur nuk di ekzistenca ti, por që shkruheshin fatet e gjithkujt dhe cili do. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për të gjithë publikun deri më datë 17 qershor.